Të nderuar besimtarë dhe besimtare, vepra e parë për të cilën çdo njeri do të merret në llogari në botën tjetër është namaz. Ky namaz për cilin nuk është shumë e nevojshme të flas tani, pra për rëndësinë e tij. E rëndësishme është që kjo vepër, pra vepra që Allahu të lehtësuar, kjo është vepra e parë për të cilën çdo njeri do të pyetet në botën tjetër, do të merret në llogari. Përpara saj, përpara faljes së namazit, le të përsosim tauhidin ton, pra njësimin, marrëdhënien që kemi karshi Allahu subhanahu wa ta'ala, madhërimin karshi tij, njësimin, adhurimin karshi tij subhanahu wa ta'ala. Le ta mbajmë atë si gjë më të vyer. Njësimin dhe madhërimin e të madhit Zot duhet ta kemi të papërlyer me punë të tjera, me punë që e përzihen dhe e ndotin atë. E nëse madhërimi i Allahut i lartësuar fillon të ndotet dhe përzihet me punë të cilat e cënojnë ose e krisin, apo madje edhe që mund ta shkatrojnë atë, atëherë sigurisht që nëse ky tauhid, ky madhërimi i Allahut i lartësuar shkatrohet, edhe veprat e tjera nuk kanë më vlerë. Allahu azza wa jalla thot: "Ana aghna shuraka'i 'ani shirk." Unë jam më i panevojshmi për ortakrin. Pra Allah i lartësuar është i panevojshëm për shirkun, për ortakrin e krijesave të tij. Men amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktu wa shirka. Ai i cili e vepron një punë në të cilën më ka shoqëruar në adhurim diçka tjetër, do ta lë atë dhe punën e tij. Do ta lë atë dhe punën e tij, thot Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndaj gjëja të cilën ne dhe si vepër duhet ta kemi më të përsosur, më të përkryer, është madhërimi i Allahut, njësimi i tauhidit, i tauhidit subhanahu wa ta'ala.